Dhe ky vit përmbyllet pa u vënë në funksion tubacionit e ujit të pishëm për familjet e rrugës Markndou për dhe Hekurullës në afërsitë të stacionit të trenit Shkodër. Tubacionet janë shtruar 5 vite më parë, ndërkohë që përgjegjësia për vënien e tyre në funksion i takon ndërmarrjes së ujësjellësit dhe kanalizimeve Shkodër. Përpasoj qindra familje vazhdojnë të mos furnizohen me ujë të pishëm. Ujësjellës kena kurrë fije, vesh me shpime afër grovave janë rrezik me na kapsë munia. Si e dini vetë punën. Kanë bërë një punë skandaloze. Ku mirë ju një pishëm? Me truma. Me truma. Në gjithë grëpave zeza. Më rëmën dasha. Në pejhallë, ku me më rujtë? I kanë shtruar linjën penjat e të stacioni. I kanë fut, janë tjetuna. Sikur mos me kanë tubat. Vesh i kanë zonë dhej. Vesh kanë fut një të tuba, kanë marrë një të fënd të kanë shkue. Edhe shqetësim detyrimisht është edhe ujë, se ujë si pjetë, ujë balazhesh është. Ujë kladësh është ky. Nuk është ujë me thonë se është ujë i ardhur në diçka, ujë theth në tokë. Njëri e ka bojën aty, tjetri ka atë tjetër me ujë këtu, me atje ashtu. Mu më bën përshtypje për keq se s'ka ujë, sjell se s'ka kurrë, s'ka pikë ujë, ti po. Se, unë kam posedër aty, nuk është taku me hiç. O zotni, çaja si janë lidh tash 5 vjet, është kanë më shkuar deri në fund, kanë lënë tubat pa lidh, edhe kanë shkuar punë vet. Unë për vetë e blej. Se s'kam ko rrugë tjetër është e blej. Me qatë pension, si e kam, o shkoj e blej ujë. Përveç mos funksionimit të ujësjellësit, banorët ankohen se edhe për tubacionet e shkarkimeve të ujërave të zezë janë lënë përgjysëm, pasi ende nuk janë lidhur me kolektorin kryesor të zonës, i cili ndodhet pranë nënkalimit hekurullor. Kena të na bojat pa lidh, si s'nollë kun but. Për faqet zezë kena. Po këtu i kanë vu tubacionet e unave të zeza? I kanë nuë, po nuk kanë rrugë dalje. E kanë shkuar ditë e ura, stop. Nuk i kanë lidhur rrugën. Po e lidha s'ka ujë në zeza s'kur gja. Shqetësimi më i madh këtu është ujë të zeza herë, si nuk kanë ku i hedhën asnjë. Në këtë zonë informale është realizuar investime për rregullimin e rrugës dhe infrastrukturës nëntoksore. Janë instaluar gjithashtu tubacione të ujësjellësit me dalje për çdo banesë, por pavarësisht kësaj, ato nuk janë vënë në funksion prej 5 vitesh për furnizimin me ujë të pishëm.